Kolltuku i Stefan Füle në 5 vitet e ardhshme do të mbetet i zbrazët. Burime anonime nga Brukseli thonë se kjo është shumë e mundshme, por ekspertët vendor thonë se është pak e besueshme. Informatën e Deutsche Welles nga Selia e BE-s, të mbështetur në deklaratat e kryetarit të ri të komisionit se në 5 vitet e ardhshme nuk do të ketë pranim të antarëve të reja, që interpretohet si paralajmërim për mundësinë që në të ardhmen në përbërjen e të ashtu quajturit Komisioni Junckerit të mos ketë vend për eurokomisar për zgjerim. Për një pjesë të njohësve të problematikave evropiane, bëhet fjalë për një skenar i cili nuk mund të realizohet për momentin. Sipas Andreas Stojkovskit nga Qendra Maqedonase për Edukim Evropian, deklarata e Junckerit është reale, sepse vetë procesi negociator zgjat me vite të tëra dhe dohet të i kaloj mandatin 5 vjeçar të komisionit ekzistues. Por kjo vetvetiu nuk do të thotë edhe largim të postit të komisionarit për zgjerim, thot Stojkovski. Politikata ostanува i продолжува и понатаму. Politika mbetet dhe vazhdon më tej, kështu që është e pritshme të ketë zhvillime të reja ose lëvizje në rajon. Shqipëria mori statusin e kandidatit, ndërsa pritet edhe t'i fillojë bisedimet. Ndoshta edhe ne ndonjëherë do t'i fillojmë bisedimet. Nivelin teknik të bisedimeve sigurisht që do ta zhvillojë drejtoria në komisionin dhe për këtë nuk nevojitet të ketë komisar. Megjithatë, unë nuk pres që të mos ketë komisar i cili nuk do të kujdeset konkretisht për politikën. Pohimin e tilla i argumenton me situatën në shtetet ballkanike, që janë pjesë e zgjerimit dhe, siç thot, nevoja nga politika e qartë evropiane figuron në këtë proces. Повеќе од било кога до сега, Më shumë se kurdo, Bashkimit Evropian i nevojitet përfaqësimi fuqishëm i jashtëm, pavarësisht se ndoshta ne nuk e trajtojmë kështu, nuk e trajtojnë as ata, por megjithatë ne jemi jashtë BE-s dhe përfaqësimi fuqishëm në këtë pjesë të Europës është shumë i rëndësishëm. Kështu që pres që ndoshta do të ketë një komisar të lartë mesatar për politikë të jashtme dhe figurë njëjtë politike që do të udhëheq procesin e zgjerimit. Dialogu politik mes BE-s dhe shteteve të Ballkanit patjetër të vazhdojë. Këto megjithatë janë shtete që kanë nevojë për leadership më të madh politik. Në bisedimet e deri tanishme mes vendeve antare, janë sqaruar disa kritere të mundshme për atë se prej ku mund të rekrutohet shefi i ri i zgjerimit. Planifikohet që ajo të jetë grua, madje me orientim majtist. Përmenden emrat e çekes Vera Jourova, italianes Federica Mogherini, madje edhe emri i slovenes Tanja Fajon, gjithsesi me kusht në 5 vitet e ardhshme posti i komisionarit evropian për zgjerim të ngrihet.